Pra këto nuk janë sekuenca të filmit, apo jo? Pra çfarë janë këto? Kujt është ideja për të realizuar këto mini skeçe të vogla Instagrami? Ne na ndodh dhe natyrshme, dhe po ta shikosh përveç njërit nga filmimet, ne gjithmonë jemi duke ngrënë, sepse unë dhe Triloni ham shumë. Dhe të gjitha idetë, në humoret që bëjmë, ham. Okay. Ham. Jo. Dhe të gjitha humoret që ne bëjmë dhe na vinë natyrshme, na vinë gjatë kohës që ne jemi duke konsumuar ushqim. Dhe Drilonit i vjen në mendje që atë humor që ne bëjmë në moment mes miq, ta xhirojmë dhe ta hedhim në Instagram. Dhe gjithmonë ndodh që gjitha këto batutet janë o të thëna nga unë në ndonjë rast të caktuar gjatë darkës, o të thëna nga Driloni, por që Driloni ka gjithmonë telefonin gati. Këtë duket si një seriali vogël i nisur në Instagram, apo jo, që vinë sërit njëra pas tjetërës me këto skeqet e vogla. Ju sërish bëni qiftin aty. Kjo nuk do thotë që ju jeni çift bashkë. Jo, Driloni është i feju. A është i feju? Jo. Sepse njerëzit mund ta aludojnë që mes jush edhe duke parë edhe këtë alkimi të bukur që ju keni një komunikim shumë harmonik, edhe mund të ketë diçka tjetër për veçmisë. Mos më mua një fantazojnë shumë, por unë dua ta theksoj në çdo lloj projekti timi, domethënë nuk ka asnjë lloj gjëje më shumë se marrëdhënia e punës. Unë e kam parim domethënë në punën time, domethënë çdo lloj personazhi klas që janë kryesorët, si me Ajsin që doli në fillim, si me Anën, ka dalë dhe me personazhe të tjerë. Mimi, po ju thatë që jeni miq përpara filmit dhe dojnë edhe pas filmit, prandaj edhe mua më nxjerrin gjithmonë. Çfarë ka për te miqësisë tek ju? Them drejtën, përveç miqësisë nuk ka asgjë tjetër, sepse Driloni mua më shef si burrë. A shumë mendon ti ko, mos i beso kaj shumë. Unë Drilonin e shoh si shoqë. Dhe ne njihemi ai shumë me njëri tjetrin, sa Driloni një edhe partnerin tim të ardhshëm, se kam akoma. Unë njoh dhe partneren e Drilonit. Okay, se Driloni është në një raport të rëndësishëm, apo jo? Po, unë njoh edhe... Unë i them nusja Drilonit, se të shi Driloni ta... Po doj ta thot, po doj mos ta thot. Jeni të fejuar Drilon, se kemi marrë. Jo, i fejuar, jo, një lidhje, normal. Je në një lidhje. Po, dhe unë njoh edhe të dashurën e Drilonit dhe e kam goxha mikesh, edhe ne qeshim kur dalin këto lajmet mbi ne, themi drejtë. Po, mirë që thua, sepse konfundohen njerëzit. Po, po. Ne nuk e dimë se ti jeni në raport. Edhe ajo mund të ndodhë. Sigurisht. Prandaj bëm mirë që i sqaruam gjërat. Ju urem mersi të dyve, Drilonit, dhe duhet më të mirat edhe në jetën tënde private dhe ty Anais. Ë? Të gjerë dashurin të dhe tjetën, sa më shpejt, nëse dëshiron një gjithë të tjilë. Mirë, kemi dy raketa ndërko, të cilat sa po i morë ndërduar, se cili e ka, në njërë nanë ka fotografinë e vetë, nanë tjetër fotografinë e tjetërit, dhe do i bëjmë një pëtësor, që do të përgjigjeni, do të përgjigjeni, unë ose tjetërin. Filoj me pyetësorin toni, cili është gjithmoni vendosur në shesh gjirime dhe pyetit të referon atyre situatave. Atër, cili prej jush bëjmë në shumë dubla në shesh gjirim? Me tabela, bëjni gati tabela, të gjeni vetën tuaj? Si da dhe? Oke. Kush ishte? Po, Driloni bënë më tepër dubla në gjirim. Se jam shumë një smurë dhe këtë pjesë. Je, me memorien e ke problemin apo? Jo, jam me memorien, jam shumë një smurë dhe pjesa duhet të nëzirë më të mirë. Në më në që se dalë dy dubla mirë, duhet dalë më e mirë. Aha, okej. Ka rase që nuk i shonë dhe njërë. Okej, qa.